Ai që e admiron veten do të përqeshet për këtë. Në këtë thënie ndikuese, Imam Aliu thekson pasojat e vet admirimit të tepruar dhe paralajmëron kundër efekteve të tij negative. Për të hedhur dritë mbi rëndësinë e kësaj thënie, ne mund t'i drejtohemi Kuranit për udhëzim. Allahu na paralajmëron kundër arrogancës dhe vet admirimit në disa ajete. Në surën Isra, ajeti 37, Allahu thot: "Mos ecë nëpër tokë me mendje madhësi, se ti me të vërtet nuk mund ta shposh tokën e as të arrish lartësinë e maleve." Ky ajet na kujton se pavarësisht se sa të mëdhenj mund ta perceptojmë veten, ne përfundimisht jemi të kufizuar dhe të parëndësishëm në skemën e madhe të krijimit. Për më tepër, në surën Lukman ajeti 18, Allahu këshillon: "Mos i trajtoj njerëzit me nënçmim dhe mos ec në tokë me mendje madhësi, se Allahu nuk i do mendje mëdhenjt e mburracakët." Ky ajet thekson mosmiratimin e Allahut ndaj atyre që shfaqin arrogancë dhe krenari, pasi bien ndesh me vlerat e përulësisë dhe modestisë që promovon Islami. Thënia e Imam Aliut shërben si një përkujtesë për muslimanët për rreziqet e vet admirimit të tepruar. Kur dikush bëhet i magjepsur me aftësitë, cilësitë ose arritjet e veta, ka të ngjarë të humbas nga syt kufizimet e veta dhe kontributet e të tjerëve. Kjo mund të çojë në një ndjenjë superioriteti dhe një shpërfillje të drejtave dhe ndjenjave të tjerëve. Pasojat e një vet admirimi të tillë janë të shumëfishta. Së pari, ai i largon individët nga mësimet e Islamit, të cilat theksojnë përulësinë, mirënjohjen dhe njohjen e bekimeve që na janë dhuruar nga Allahu. Së dyti, pengon ngritjen dhe zhvillimin personal, pasi njeriu bëhet i vetë kënaqur dhe rezistent ndaj kritikave konstruktive. Së treti, dëmton marrëdhëniet, pasi arroganca dhe krenaria krijojnë barriera midis individëve dhe pengojnë komunikimin dhe bashkëpunimin efektiv. Për të ilustruar pasojat e vet admirimit të tepruar, mund të shqyrtojmë shembullin e faraonit të përmendur në Kur'an. Pavarësisht fuqisë dhe pasurisë së tij të kësaj bote, faraoni me arrogancë pretendoi se ishte Zot dhe refuzoi të pranonte ekzistencën e një fuqie më të lartë. Vet admirimi i tij çoi në rënjen dhe dënimin e tij nga Allahu. Në të kundërt, Kurani paraqet shembullin e profetit Muhammed dhe shokëve të tij fisnik, të cilët treguan për ulësi dhe vetmohim në veprimet dhe ndërveprimet e tyre. Ata i njihnin dobësitë e tyre dhe vazhdimisht kërkonin falje dhe udhëzim nga Allahu. Por ulësia e tyre i lejoi ata të pranonin dijen dhe mençurinë, duke u mundësuar të jepnin kontribute pozitive për shoqërinë. Si përfundim, thënia e Imam Aliut shërben si një përkujtesë e përjetshme për muslimanët që të ruhen nga vet admirimi i tepërt. Duke i njohur kufizimet tona dhe duke përqafuar për ulësinë, ne mund të nxisim zhvillimin personal, të forcojmë marrëdhëniet dhe të rreshtohemi me mësimet e Islamit. Allahu na ruajt nga grackat e mendje madhësisë dhe krenarisë dhe na udhëzoft në rrugën e përuljes dhe të drejtësisë.